Policia e Vlorës arrestoi të tre persona që u plagosën në një sulm me armë mbrëmjen e së martës. Por ndërkohë shpalli në kërkim dy persona të dyshuar si autor të ngjarjes. Ata janë Petrit Aliaj dhe Elis Murataj. Aliaj është pronari i automjetit Ford Estrada, i cili u gjet në vendin e ngjarjes. Nga ky mjet, dyshohet se u qellua në drejtim të mjetit Fiat Punto, në të cilin ndodheshin Gazmend Canaj, Tauland Biçiri dhe Elis Llanaj. Këta të tre, njëri prej të cilëve në gjendje të rëndë, akuzohen për armë mbajtje pa leje dhe tentativë vrasje. Përplasja me armë zjarri ndodhi në lagjen 28 nëntori pranë kishës ortodokse. Sipas policisë, dy grupe të cilët lëviznin me dy automjete pasi u konfliktuan me njëri tjetrin për motive të cilat nuk bëhen të ditura për arsye hetimore, kanë qelluar mbi njëri tjetrin me armë zjarri. Policia ka sekuestruar në vend ngjarje një armë zjarri tipit pistolet, 10 gëzhoja dhe dy automjete.